Piktori Gjirokastrit Thimiofili erdhi sot për qytetin e Gurt në ekspozitën e 10 të tij, Gjirokastra e të gjithëve, me 24 piktura të zhanreve të ndryshme. Në ceremoninë inaugurim me një pjesë autoritete lokale si prefekti Bime, kryebashkiaja Rami si dhe artistë të qytetit të Gurt. Prefekti Bime quajë të rëndësishme kontributin e piktorit Fili për qytetin e Gurt në 10 ekspozitat e tij. Mirë, unë natyrisht jam i gëzuar sepse është një event i veçantë. Milua me vërtet e ka ekspozitën e 10, po në çdo ekspozit Milua ka risit e veta. Natyrisht paneli Milos është një panel që ditë të lëvroj natyrë, peizazhe dhe realitete nga qyteti i Gjirokastrës që gjithmonë janë të freskëta. Unë dua ta falenderoj Milon, natyrisht edhe për punën e tij, po edhe për këto evente, sepse janë ngjarje të rëndësishme në qytetin tonë, që siç i tha Llaki, kuptohet, kanë vlera të jashtëzakonshme. Milo siguroi panelin natyrisht ta ketë aktiv kështu siç e ka, edhe të gëzoj shëndet plot. Gëzuar pra, ta gëzojmë të ekspozit edhe të kemi Milon në ekspozitat tjera. Edhe për bashkiaken Rami, kontributi i piktorit Fili është një gur themeli i rëndësishëm për artin e qytetit të Gurt. Fakti unë do doja t'i uroja Milos një shëndet të plot, sepse jam e sigurt që puna e tij krijuese në te lajët e tij pa diskutim që do të ketë sukses edhe sot, siç ka pasur gjithmonë në çdo ekspozitë që ai ka realizuar. E falenderoj shumë që jetën artistike kulturore në Gjirokastër e ka mbështetur fuqimisht, duke qenë pjesë e shumë aktiviteteve, pikërisht në këto ekspozita që ai ka shfaqur. Shumë suksese Milo. Vetë piktori Thimiofili shprehet i kënaqur që në ekspozitën e tij të 10 me elemente të veçanta të këtij qyteti të mahnit me peizazhe shumëgjyshe, por dhe me portrete abstrakte të kompozuara nga autori. Piktori Fili në pikturën e tij, Gjirokastra mund të shohim vetëm të bukur dhe as pak të rënuar, pasi Gjirokastra është e të gjithëve dhe mund të jenë vetëm e bukur. Në përgjithësi unë Gjirokastra i kam dhënë shumë emra. Gjirokastra ime, Gjirokastra atij, këtij. Por e pashje më të arsyeshme që e shoh që Gjirokastra është qyteti të gjithë, nuk është qytet as timi, as tëndi, as i atij, as i këtij. Pra me këtë qytet duhet të kapardisë të gjithë gjirokastritët. Të gjithë me një fjalë të dashuruar mbas qytetit të tyre, duhet ta vlerësojnë, ta duan, dhe unë jam munduar që me panelin tim ta dua më shumë, në të vërtetë, sepse nuk mund ta bëj dot Gjirokastrën me shtëpi pak të rrëzuara, e të priqura, e të shkatruara, por dua ta ndërtoj Gjirokastrën në një formë të tillë që si e ka perspektivën ajo, që ajo të jetë siç ka qenë dikur, me shtëpi të bukura, që njerëzit, gjirokastritët, pastaj turistët, i quaj të dytët, sepse po se shijuam neve nuk kanë si ta shijojnë të tjerët. Më vonë ta shijojnë dhe ata që kush vjen këtu të kënaqet me këtë qytet, të kulturuar, të respektuar nga të gjithë dhe shumë i dashuruar mbas artit. Unë në këtë ekspozit kam 24 piktura, janë të gjinive të ndryshme, janë të natyra të qeta, peizazh edhe portrete. Përja shtohet kompozimi me një fjalë, që tek tuk mund të ketë ndonjë, edhe kompozim që mund të quhet me një fjalë. Jam munduar me sakrifica të bie një frymë të re këtë radhë, dhe them se janë punë më të mira nga herët e tjera. Kjo dihet që gjithmonë artisti bie gjithmonë punë të mira, sa herë që hape ekspozita aq herë punët janë më të arritura, sepse edhe fillon dhe piqet vetë t'ju, dhe di se çfarë kërkon në atë tablo, që mos vitë së rodhatet, se të duket si e lehtë në të vërtetë fillimisht, po ajo është e vështirë, që të vesh nga një cep në një cep të tablos, të pikturës, dhe të realizosh atë në të tëra vendet, në tëra cepa, në tëra qytet. Unë jam munduar dhe them të drejtë që kam idenë se diçka kam realizuar. Nga kjo, vetë njerëzit që janë dashamirës të artit, do bëjnë vërejtjet e tyre, do flasin për pikturat e mia, që unë të kem parasysh pastaj për të ardhmen në punët e mia që do të bëj, dhe do të paraqes këtu. Në lidhje sigurisht me qytetin tim, ky qytet është i vështirë për të realizuar.
sepse tërë thonë që qyteti i Gjirokastrit është i bardhë, është gri, është ashtu. Qyteti i Gjirokastrit ka 3 ngjyrat, kush puna se është gri vetëm. Ai gri mund të jetë kur bie shi për shembull. Po është i bukur dhe vezullon kur del dielli mbas shiut. Merr një ngjyrë të artë, një ngjyrë tjetër. Pra, ndaj them që të 3 ngjyrat e Ilberit ky qytet i ka. Dhe ne duhet që ato të mos i humbasim, në momentet caktuara t'i vlerësojmë dhe t'i hedhim në tablot tona që ne do paraqesim. 10 ekspozita artistike të përkushtuara qytetit të Akadares me syne kokalarit janë pak dhe shumë njëkohësisht pasi arti piktor Timio Fili ka sjellë në Gjirokastër një pakrahasueshmëri me askënd. Në pikturën e piktorit Fili, ky qytet nuk është vetëm gri, por i magjishëm.